kjo e qështja detit është një kërëa shumë e rëndë. Ajo që do t'i lutë e shë gjithë është që të mos bjen lojnë e di për të nëzitur retorika anti-greke edhe për këtë qështje, sepse Greqia ka qënë në interesin e saj dhe është në interesin e saj për të gjithur një zgjidhje, për desa është interesuar edhe të përfitojë, për të shfrytzuar jo vetëm hapësirën detare, por edhe të gjitha pasuritë e mundshme dhe nuk e kemi problemin nga Greqia. Ne problemin në këtë çështje e kemi vetëm nga Edirama, gjithë shqiptarët. Dhe këtu llogaridhënia për të është e pashmangshme. Nuk devijon dot ai duke shpikur asgjë tjetër kjo afer do të amari në fund të detit. Pas i diskutim. Unë i kam të një letër, dy dit para se të lija dhe tyru në presidentit, ku vëndit. Dhe o kam të të 120 deputetve të Republikës Shqipëris, që ndodhen atje U kam të vetëm një piesë të dokumentimit të shqetsimeve serioze për këtë të qështi, që vinë si rezultat i gjithë lërave të këti personi, të papërgjeshëm, të rësisht, aventurier, i marë me gjithfarë interesash, një dëmëtu e si jashtë shumë interesa tona komtare dhe e, sovrane, dhe i kam bërë qartë parlamentit që në gjithdo moment jam i gatshëm si ish president për shkak të detyrës që kam patur dhe përgjegjësive kushtetuese që i kam ushtruar në mënyrë të plot, në mënyrë të dokumentuar, të shkoj atje sa herë që ata të kenë ndonjë paqartësi dhe të kontribuojmë të gjithë për zgjidhjen më të mirë në interesin e Shqipërisë. Sepse Dëmtimi i pozitës së vëndit në mënyrë të qëllimshme nga ky individ është shumë i rëndë, është shumë i mirë dokumentuar, por nuk të zashirojt të flasë më shumë në publik për këtë qështje.